darkë. E ti pse zgjodhi LSI mua kryetare? Kjo duhet koherenca politike. Sepse ishte mos... i vetmi njeri që... Jo, ishte kre... jo, ishte i vetmi njeri që... Ne kemi forca politike të tjera, jo LSI. Që ishte ngjytur me korrupsioni si gjithë të tjera. Mos zgjodhi gjithë jetën time si gjithë të tjera. Me Fatos Nano. Po ti nuk ke personal, nuk ke çështje personale. Ti përfasoni një forcë politike që ngjytur në korrupsion si gjithë forca politike të tjera. Janë shushuja që janë sot me Edi Ramën. Po tani... Janë shushuja që janë sot me Edi Ramën. Ju e një distancuar korupcionin. Po normal që distancuar. Normal që distancuar. Më falj, a e këtë dëgju në Edi Ramën bëjnë një distancim ti kundër Samir Tahirit? Po, unë ka ndëgjë, e ka shkarkuar, e ka nequr, me shumë se ka që të dojë. Hoqë në pasi thanë ato, po se hoqë këtë, do i kështi. E ka nequr imuniteti, e ka shkarkuar nga funksione, ka përreshtuar nga partijet. Po, edhe pasaj dilë të mblisë të vota për Parti Socialiste me 30 qërshot. Po, qa do e kështë bërë me shumë? Unë për vetë të time nuk njofë në një. Unë që kam njofë që kam pasë që korupcione, gjëra që jam zi, jam karamuna, ato i kam gjithë ke Edi Rama sot. Dhe bile s'kan gjithë se bep që ne ikëm ka LSI-a dhe hyrën deputet, ose ndejtëm deputet, se në shante Monika. Ju e i konstituaj një nga politikani me të pasu të Shqipëri, ta friste këtu, kundet korupcioni, eshtë një gjë që rembelon, më të njerës në mund të ndegjon këto. Frizni për kritikat e qeveri, mos e frizni, mos e gjep një shemu për korupcioni. Kalo, më e pasur së ty nuk jam. Një milion turista që thot, sa turista thot Blendi Klose ka në Shqipëri? 4 milion turista, nga 10 euro që paguajnë për bunkartin, sa e bije 20 milion euro. Këpë se kështë të bitë qëtë? 4 milion turista ka në Shqipëri, ti ke bunkartin koncesion, 10 euro bileta, e ujë mërti 20 milion euro. Unë pasurin që në që kam kam. 2 euro gjus bileta, nëse kishte 4 milion vizitore, unë nuk ishte aktu, unë nuk ishte aktu të siguroj, kishte këture në Itali, ta puno, ta kishte bre një villa, kishte quar goca për të studiua në Anglia, nëse kishte tret në Anglia, e kishte bre një villa me 20 vc, me 20 doma, dhe villa, tani të lutem. Ne nuk rrim në banjo, Kalo, nuk rrim në banjo. Të lutem, tani që të temi atë. Pa tani, unë ka një shpia, ku ishte në vidi, unë ka bre shpia në Tiranë, e vidi 97, pas 20 vite profesioni, me rogat e huaj, kam akoma, jam akoma atje. Po, shumë mirë, edhe unë jam aty ku jam. Ju s'keni nevoj për të folu për moralitetin dhe atje tjera. Bëni transparenta bi pasurin tuaj, bëni transparenta dhe mos e kritikojnë të tjera. E ka hetuar edhe kolektet tu. Mos e hetuar shumë mirë. Ato duhet hetuar prokuroria, jo ne, pse gazetarë nuk kanë akses. Prokuroria ka hetuar me kojë me vakusëm, ka hetuar i në rama. Qësa në ta ben diskutimin, zonja Kryemadhi, zonja Kryemadhi. Kandidati i Ministrit Zvicra ka hequr sekret bankare për qytetarët. S'ka mund sekret bankare, unë jam në llogari e kam. Është një lajm i mirë, mendoj që nuk ka lidhje vetëm me ju personalisht, ka lidhje për gjithë politikanët shqiptarë. Ose do të transfero para pse tani për pak zburojmë. Kalo, më dëgjoj një sekond. Kalo, më dëgjoj sekond. Kalo, shumë sekrete. Kalo, më dëgjoj sekond. Kalo, më dëgjoj pak me vëmendje. Ta kam thënë edhe tjetër, ta them prapë, po ta them ty dhe ta... Po mos e shpive për 10 milion euro për bukartë, njëre qeshin, jo vedi me to, për të shmangur bazaleta. Ashush dhe shpia ime. Po. Unë kam një shpi në gjirin e lagzit. Po. Jo, se ka modeste. Keni super villa. Jo, nuk është super villa. Unë s'kam një super villa, zonja Kryemadhi. Jo, jo. Unë s'kam një super villa. Ka që ke televizion ti, Karlo. E? Ke televizion. Po, me kredi bankare dhe me kursive të mija. A është mbulesa jo kredi bankare, nuk e dim. Ke televizion, ke dhe koncesion. Shpia, një, shpia në kolateral. E dyta, unë kam një shpi në gjirin e lalëzit, të tjilën, falfal, pa jo, shketi të sharoju, se ti e ka ardhe ke pare se nga ka ardhe për ti të lindje. Pa, po. Ashtu, kam një shpi në gjirin e lalëzit, të cilin e kam bërë me klerinë si që bënë gjithë tjerë. Po, me klerinë si, politikanë që klerinë ka, unë bërë klerinë me televizion, ti që ke ofruar. Po, pëse, atë, unë që ka me korruptuar, ti që ke i korruptuar, tani më gjohë. Unë më të me klerinë me televizion, me klerinë që ke ofruar. Me palatin që është 16... Qa ke ofruar kundër klerinë, unë ofrej reklamë, ju që ke një ofruar s'kunde klerinë. Se baba im ka qeni përjashtuar një katër herë nga partia, po desh është ko pyti atje në dibër për familjen time, edhe gjithë lidhjet e mija familjare, edhe qa kam, qa jam, qa s'jam, qa s'jam, një sekund. Dhe tjetra, dhe gjo pak, është një palat që është një 16.000 metra katëror si përfaqe ndërtimi, të cilën ma ka dhën lehen Edi Rama dhe të gjithë të tjerve ju a jep të lehet e shfrytëzimit 70%, edhe kur ju ndërhynit ju të medjave për në i lehe palat ju a jep të 70%, mu ma dha me 18% lehe shfrytëzimi. Pra, 80% të pronës e bëri trotuarve lulishte, dhe 18-20% të pronës mua ma dha palat dhe kam përfituar 16.000 metra katrosh si përfaqe ndërtimi. Këtë si përfaqe ndërtimi, me apartamentet që janë shitur,
me kontratë ke noteri, me llogari bankare, kam paguar shkollat e fëmijëve të mi, të cilët njëra studion studente për matematikë dhe inxhinieri finance. Në Londër. Jo, në Londër, se ky është problemi juaj. Afër Londër. As afër Londër, është 4 orë gjys larg me tren nga Londra. Në periferi. Në Exeter, nuk është në periferi, është në jug, perëndim të Anglisë. E para? Pra jeni familja e varfër. Jeni familja e varfër. Si jo mos jam e varfër, nuk jam e varfër Karlo. Që janë pas shtëpia nga Termeti, ju jeni të varfër. Po ti je më i pasur se unë, më i pasur se unë nga shqiptarët. Unë jam bërë pasur nga babai im. Ti je bëri pasur nga shqiptarët. Tani zona Kremadi kujdes. Ti je marrë paratë shqiptarëve dhe je bëri pasur. Unë e kam fituar shumë gjë që kujdes shpifej.